Shuar Shkodran e fidoi karrierën e tij si instrumentisti i teatrit Migeni. Trumpetisti i Radoja, pasionit i cilit ishte të bëhej aktor, talent të cilin e zbuloi regjisori Leç Shdaku, por ëndër e pamundur të bëhej realitet. Radoja mbeti një jetë të tërë me titullin si trumpetisti i pasionuar Shkodran. Radoja ishte i vogël, mori bazat e dashurisë së një shqiptarizmi të denj nga franceskani i jashtëzakonshëm i albanologjisë, At Justin Rota. Ky djalë me një nën bareze dashurohet mbas muzikës e duket se në të rreja i geni i barezëve të mëdhej të muzikës italiane si Mimmo Dugno e Albano. Radoja, muzikanti dhe intelektuali i Shkodran, i cili megjithëse tashmë një nështetës italian më shumë se 25 vite, vjen shpeshherë në Shkodrën e tij ndonse për te vështirësive shëndetësore. Takon miq, ndan me ta emocionet e një kohë të përjetuar mes shumë peripecive. Kohë më parë, trumpetisti Radoja publikon edhe librin Biografi, i biri i Karmelës e Indocit, ku në libër autori na njeh me jetën e tij, me vështirësi, por edhe momente të bukura dhe të këndshme të kaluara me miqtë e tij. Në libër, jeta e Radojës është ndarë në dy pjesë, para 90-s dhe pas saj. Personazhi i kryesor në këtë rast është i vëmendshëm ndaj jetës së tij dhe detajeve personale familjare, duke mbajtur shënime, duke qenë sistematik në ruajtjen dhe zgjidhjen e dokumentave, ku ka seleksionuar albumet fotografike personale dhe familjare me një kulturë dhe një burokrati fanatik dhe arshivues. E nga kjo, përfiton edhe lexuesi ku shikon në libër se si mbahen shënimet, se si janë sistemuar fotografit me shënime poshtyre, apo në rritin social Facebook, ku do të gjeni fare mirë në titullin Arkiv Carlo Radoja. Shumë nga miqtë e Carlos, në këtë rast për butimin e tij shprehin mirë njohjen dhe dedikojnë statusen nga më të ndryshmet duke u befasuar me gjithçka që trumpetisti ka përcjellur në këtë libër. Një ndër këta postime vjen edhe nga aktoria Dran De Gjaj. Carlo Radoja, thot ajo, falenderoj për knejsin shumë dhe në leximin e librit tënd. Jam impresionuar dhe emocionuar nga kujtimet tuaja, por më fort, prej kalvarit të vuajtjeve e peripecinave të familjes tënde, e kam ditë se diçka kishte në biografi, por jo të gjitha këto vuajtje. Gjë të cilën nuk e dija, të përgëzoj për organizimin e mrekullueshëm të episodeve në këtë botim, si një shkrimtar i afirmuar e me provoj. Gjithashtu mbani shumë përshtypje memoria jote e jashtëzakonshme, i tregonin ngjarjet deri në detaje. Më tërhoqi shumë çka shkruan për vlerësimin dhe herëherë edhe zhgënjimin e shokëve e miqve. Gjithçka në libër njerëzore dhe tërheqëse. Edhe një herë të them se è stato bravissimo in questo libro. Grazie di cuore. Edhe një herë të them që ke qenë mrekullueshëm në këtë libër. Faleminderit nga zemra, mbyll postimin e saj aktoria e mirënjohur Dran De Gjaj. Por përveç të tjerave që miqt thonë dhe cilësojnë, ai është një personazh shumë i dashur, i afruar, i gashëm të jap kontributin e tij përsa i përket kulturës qytetare e Shkodranës, me fotografi apo duke na treguar historinë nga më të ndryshmet, të vëra për ditët e sotme. Mbi gjithçka tjetër, Carlo Radoja do të mbetet trumpetisti apasionuar i kafes së malle, muhikani i fundit.